Të një bregu, lëvisë shumë të bregu, me shumë këtë shtarëve, kona fësia për djathën e ti bregu, sërish bregu, gondita bregu! Far një të pasër si Devi Bregu, autor një goli për katalog, të u shion për ertë par kreju në klasifikimit. Ekipi e Edi Martinit thyën minimalisht një zero latëshë në një deshe të dominuar në shdo aspekt. Kur bine si të bine sërish, dy humbje bje radha kam bërë që barë dhe zin të ombasin të rejnë në raport me rivalet. Rëshqasën në vëndën e tretë në kuotën e 24 pikve, dy më pak se të u Në Niko Dovano është bëllua një 90 minutur shi bukur për të parë. Të dy ekipet në bitë gjitha të uta dhurua një futbol ofensiv. Protagonisti të kërësorë e këti takimi ishte talenti vlonjat, në të mirë dhe në të keqë. Ju afrua golit në disa momente, reklamoj dhe penalti, por shpërderoj dhe një rast të pa në minutën e 35, ku i pa shqetsuar në zonë nuk arri të dërgoj topin në kuadrat. Ekipi shpotim durës bërë shumë pak për të marrë më shumë nga kjo transfer, vetëm një rast të si pasër me mazrekaj. Më në fund pas disa përpjekjeve, të uta rritë të gjej gol në avantaj në minutën 75, me një veprim fantastik nga anë e divi bregut. Rezultatin beti pa ndryshuar me të utën që në gjithet në krye, falë barazimit parazimet në ndeshën tjetët direkte të javasën 26. Në lërë bërit që vlasnia dhe partizanin, da nga një pik pas barazimit pa gola. Ky x nuk nga që asë kënd, që më te për të kushtë e lirdajës që ishën më kërkuas në bitë gjitha në pjesë në parë, ku ja fluan golet avantaj në disa momente. Portieri Zogovic ishte heroi për vlasdin, një ndeshën në nivel të lartë, duke mbajtur shkodranët në lojë. Në pjesën në dy ekipi bërdarit zbriti më shpesh në zonë Alban Hoxhës, por pa mundur të gjenë golën e shumë dëshëruar. Në fund të askusht nuk feston, ky këj barazimi rinë ngusht të dy ekipeve.